Vasil Çifliku është banori i lagjes numër 1 të qytetit bregdetar. Banesa e tij, si shumë të tjera në Durrës, pësoi dëm nga tërmeti i fundëntorit 2019. Grupet e vlerësimit, pasi inspektimit, e vlerësuan DSP, sot kryefamiliari, i cili ju drejtua televizionit Adrianet për të pasqyruar shqetësimin e tij. Na kanë thënë që në banesë nuk mund të bëhen ndërhyrje, shpreta ai, i cili nuk di ku të shkojë për të strahuar. Problemi është shtëpia, nuk kam ku të shkoj, nuk kam ku të kthej, ai na po thotë tjetër, nuk. Se çfarë ka ndodhur? Tërmeti që ndodhej shumë shtëpia fatikisht. Më prishi punë me banjë, me shtëpi, me gjitha, nuk di çfarë. Do ishin gjithë. Po, u vlerësua shtëpia dhe si u vlerësua? Ata erdhën nga bashkia, do të thonë stafi, vullnetar, ku ishin ato ekspertë që ato vetë. Erdhën e pan, plus erdhën nga Tirana, erdhën një 2-3 që ishin italian, që ishin ata më vjet. Edhe më thanë që do ta çka ka qenë dikur, më thanë në fillim. Thash, shtëpi si ç'e shikoni? Po më duket si ka zemër ushtarake më thonë. Po jo, s'është ka zemër ushtarake, është shtëpi banueshme thash. Më thonë, po mirë ta si mendoni ju tha që ta prishim deri te mel apo ta bëjmë sërim? I thash, si doni, thash, nëse doni ta prishni deri te mel, më mirë thash për mua sepse e di që kam shtëpinë e re dhe jetoj si zotri. Edhe me restaurim prap, unë jam dakord thash. Do të vë firmë edhe për restaurim, edhe për prishje. Çfarë u vlerësua? Çfarë DSE-je? DSP-s. Dhe që nga ajo ko, kanë ardhur më? Jo. Cila është përgjigja që ju kam bërë? Më thanë që pengon kalan, nuk bëhet asgjë me vetë. As restaurim dhe as... Pangil, as mish, as peshk. Banesa është qindra vjeçare, tregon kryefamiliari që aktualisht së bashku me bashkëshorten strehohen të afërmit pasi nuk arritën të paguanin në kohë që ranë si pasojë vonesave për marrjen e bonusit nga bashkia e Durrësit. Të shi pojtoj erdhe të shpia tezës kësaj, të daje kësaj, të kushërit me fjellë. Ju merrni bonus që raje? Po, ma. Po ndërkohë, nuk jetoni në një shtëpi me qira? Kam qenë dikur me fjellë, por nga që e vënove që këtë zotë të shpisë lekë të qiras, edhe më thamë. Pse e vënove? Po ishte fajë bashkisë, nga që nuk jo do mblidhet këshidhë bashkjake, jo po presim murë dhe nga thesari, që është banka në Tiranë, nuk i të ku është ke banka thesari, se kam i tenë se ku është. Pra, do thonë, problemi ishte që unë nuk ishe lekë promete dhe të të ruqë. Tha, kur të dalësht ta, të lutëm shumë, tha, do më sjesht dhe lekët. I thash, në moment që unë do t'i marrë lekët, do t'i sjell, i thash, nuk ngel borxhet e ty, por i thash, vetëm nësë nxirë me skatë rrugës, di më rrash, i thash, nuk kam ku të fusë kokën, i thash. Se shpinë që kisha, unë e kam skatruar, e kam trënuar, i thash. Ngeri. Si pas institucioneve përkatëse, banesa ndodhur në rrugën Anastas Dursaku është e pabanueshme pas tërmetit, por për këtë familje mungon zgjidhja. Kërkesa e kryefamiliarit i drejtohet pikërisht bashkisë Durrës që në varësi të mundësive, kjo familje të ketë një strehim mbi krye. Cila është kërkesa juaj? Unë jam dakord që ose të shtetit verë dorë mbi mua, sepse jam pikë hallet, nuk se kam me probleme me ilaçe. Unë vërtet jam punëtor i bashkisë që punoj pastrim gjelbrim, po ç'do bëjmë para? Të haj, lej ilaçet e gruas apo edhe duke mbledh bidona, duke mbledh kanaçe. Ç'do bëj? Jam bërë më keq se ata lypset që lypin në rrugë, që mbledh bidonin, mbledh kanaçe.